një projekt rezolut, që do të kthejmë në rezolut nga kuvendi, për këshillin e lartë gjyqësor, në fundin e muajit korrik, për vitin 2022. Kjo pasaj është një, e gjitha është një absurditet, që nuk arrit do të kuptoj, që tjetër gjë themi, nga artikulojmë për interesat në gjykimet politike të caktuara, dhe tjetër shprejmë në rezoluta. Sepse nëse ne themi që kemi shqesim lidhur me disa qëndrime ose me proporcionalitetin në hetime dhe në gjykime nga GJKO-ja, pa dyshim nuk kemi vënd tjetër ku mund dhe duhet ta artikulojmë dhe ta themi dhe ta shkruajmë. Ishte kjo pikrisht kjo rezolut. Ose pasëndaj, i bie nën kuptohet që kjo nuk është në interes ose në një qëllim për ta shndoshur në interes punës, por është thjesht një retorik politike e ditës për arsye të tjera. Disa nga gjërat që sugjeroi Zoti Xhafa edhe mund të shikohen mirë që mbasaj vetë mund të sillte edhe me shkrim, do të ishte më normale, sepse më shumë janë sematika ose mënyrat e interpretimeve të fjalive, të cilat mund të kenë qëllim njëjtë, por mase kuptohen ndryshe. Unë mendimet e mia i them kurdo, por e rëndësishme është që gjithmonë asnjëri nuk duhet niset nga vështirësitë e zbatimit. Ne kemi zgjedhur një model i cili ka vështirësi, është shumë më i mirë se sa situata e mëparshme, dhe këtë jemi dëshmitar të gjithë, aq më tepër që edhe ju e pranoni këtë. Nga ana tjetër, a ka gjëra për të përmirësuar? Patjetër, Shqipëria është vend i vogël, ka mangësitë e saj. Dhe mos mendoni se janë reforma të thjeshta, për çdo vend janë vështira, por gjërat janë në rrugë të mbarë. Është më shumë një betejë supremacish individuale, kush thot fjalë të bukura dhe kush kundërshton njëri tjetrin. Unë propozova diçka konkrete, të shtyjmë rezolutën për ta plotësuar me çështjet që dalin nesër nga dëgjesa. Duke qenë se këtu propozuan edhe gjëra të tjera nga deputetët e Partisë Socialiste, të shtyhet, të plotësohen dhe t'i japim kuvendit një rezolutë serioze, dhe me që e keni kaq shumë seriozisht të punë edhe për sa i takon cilësisë dhe redaktimit, ta shtyjmë dhe të nxjerrim një punë serioze dhe të mirë. Për tjerat pastaj janë çështjet konflikteve të brendshme të Partisë Socialiste që i sillin Komisionin e Ligjeve dhe që s'ia vlen këtu. Tani konfliktet e brendshme apo të jashtme, shihni hallin tuaj, kjo partia juaj se ne me njëri tjetrin e kemi të qartë që edhe pse mund të kemi vendime të kundërta, e respektojmë njëri tjetrin, nuk e ndajmë partinë dysh. Kështu që lërini këto diskutime